Është shfaqur në skenat e rëndësishme të kryeqytetit dhe vetëm këtë fillim shkurt, teatri shëtitës si Kiço Londos do të ndalet në skenën kombëtare. Të njësh në internet prek skenën këtë një shkurt për premierën kryeqytetase. I do të vijojë të shfaqet deri më 16 shkurt, plot 10 herë. Teatri shëtitës ndihet i nderuar dhe është me një faleminderit të madhe për teatrin kombëtar që i hapi dyert, sepse emocionet tona janë shumë të mëdha në këtë skenë. Vim me një komedi nga më të mirat e viteve të fundit, nga një autor i madh, Rikthehem. Përmes këtij serioziteti, përmes këtij përkushtimi, të zgjojmë ndjesi dhe të japim spektatorit të qeshur. Por kjo nuk do të jetë vetëm një shfaqje e teatrit shëtitës, e regjisorit Kiço Londo këtë muaj. Teatri shëtitës ka një filozofi të vetën krejt veçantë, që është filozofia e tregut. Ne njëkohësisht i japim shumë rëndësi teatrit atje ku nuk është shkelur kurrë me ta. Dihet trupa ka luajtur me më shumë se 400 spektator, me adoleshentë të Kamzës, të cilët nuk kishin qenë kurrë në teatr, por që erdhën, qeshën, reaguan. Komedia e zezë dhe njësh në internet interpretuohet nga një kast i ri aktorësh me protagonizëm edhe të aktorit Xhevair Zeneli, ndërsa kumti i saj është për të gjithë, sepse sjell në skenë drama të një shoqërie, e cila mundet të jetë fare mirë edhe shoqëria shqiptare.